Të premten në mbrëmje, Aleanca Veriatlantike NATO lajmëroi se nisur nga 1 janari, shtetit antar Kroacisë iu dha një përgjegjësi e plot. Bëhet fjalë për marrjen e kontrollit për mbrojtjen e hapësirës së saj ajrore. Kjo duke përdorur avionet modern të prodhimit francez Rafale, të cilët siç thot njoftimi janë pjesë në sistemin e integruar të mbrojtjes ajrore dhe kundërajrore të Aleancës. Ndërkohë, në fillim të kësaj jave për vizitë në Zagreb, qëndroi sekretari i përgjithshëm i Aleancës, që për momentin ka 32 vende anëtare. Mark Rutte nga kryetështeti kroat dha porosi të qarta për perëndimin e Ballkanit dhe sigurinë e 6 vendeve të rajonit. Prej tyre, Shqipëria, Malizia e Maqedonia e Veriut janë anëtare të Aleancës, kurse Kosova e Bosnia ende jo, derisa Serbia thot se nuk e do hyrjen në NATO kurrë. Kroacia luan një rol të rëndësishëm në ruajtjen e stabilitetit në Ballkanin Perëndimor. Ju për një kohë të gjatë jeni kontribues në KFOR me më shumë se 150 trupa në terren në Kosovë. Ballkani Perëndimor mbetet lart në agjendën e NATO-s dhe angazhimi jon për stabilitetin e rajonit është i palëkundur. Me mbështetjen tuaj ne nuk do të lejojmë shfaqjen e një vakumit të sigurisë. Ashtu, sipas Rutes, NATO do të vazhdojë që të forcojë dialogun politik dhe bashkëpunimin praktik në gjithë rajonin.